sokak ekimi, klasni ikonik celiaš tuštus de tyre. Un mendoj që profesorja Met na ka lënë shumë të kjo art fotografisë se si duhet, si duket fakt rruga për të ecë përpara. Ne krejt çfarë duhet bëjmë si balerin balerit kombëtar të Kosovës është që të vazhdojmë atë se përshpa na ka frimzu, na ka eduku profesorja me që të qëndrojmë bashkë, sepse baleti është një art grupor edhe është, dhe të thëtë, e kemi të domosdoshëm njëri tjetëri, dhe vetëm në këtë formë, kemi me pasë mundësi me i përbol, me qenë përbol sfidave të ndryshme. Unë e shpresoj shumë që edhe nga jashtë institucionit do t'ja japin dorën e përkrahjes të meritume, dhe thëtë baletit kombëtar të Kosovës, sepse jemi një institucion që në përkujdesin e profesorit Ahmet kemi të regu që jemi serioz, jemi një institucion që punon sjell, dhe thëtë shfaqje me vlerë artistike, e reprezenton, dhe thëtë kulturën e vendit tonë jashtë në mënyrë të denjë. Kështu që unë mendoj që udhëheqësit e kulturës një farë forme ja ka përshkallë profesorin Ahmet i përbala neve që fillimisht kujdesen që ta kemi një shkollë baleti e cila do të shkollën profesionalit baletit e cila do të jetë një garanci për të apën e baletit në të Kosovës. Po ashtu ndërtimi i teatrit të operës dhe baletit është një tjetër ëndër që do të realizohet për profesorin Ahmet me që dihet që ne jemi duke punu në prodhimin e teatrit kombëtar e kushtet që janë as pak të mira. Kështu që gjithmonë në bisedet këto kanë qenë faktikisht ato brengat kryesore. Po shkolla e baletit ka qenë në universitet njëra prej atyre gjërave që e kanë brejt mas shumë të viteve të fundit, po